kështu që duhet të lipihesh dikur që kesh edhe këte lumturi, për fatkeq natyra jeme nuk e bën dot. Për sa i përket thash anës politike, ja ku po ja them këtu, është personale dhe është mungesë kulture të deklarosh për keje, historikisht po ja them. Nuk kam gjë as me historinë, kam punu për Enver Hoxhën, kam punu jashtë, kam dalë qysh 81-shin sa e talentit tem, kam dalë jashtë, kam bërë muzikë, ashtu kam qenë i gatuar me atë. Unë, sa të imi vetë, nuk jap votë tyre. Jap me krahun demokratik. Ndonë se mund kem mendime shumë mira për shumë personalitete në mendimin tim si artist. Pse e thejet mirë? Do të them, që ta din mirë që është e drejta ime personale dhe mos ngatrojnë një mirin politikisht me atë që. Kështu që i bëj thjerrje dhe atyre ta kuptojnë drejt të gjithën, por te unë s'ka për 90 herë që të votoj për ata. Dakor? Këtë nuk jap llogari kërkuj, është pjesë e shpirtit tem e Shkodrës. Dakor? Dhe pikrisht mund thojnë pse përzidhje politike. Nuk jam politik, tu kanë bërë gafë të madhe. Tu kanë bërë gafën më të madhe që më kanë konsideruar politik. Po të kishe qenë ndryshe, sinqerisht do e kërkosha thash ndjes. Dhe tash, po ju them edhe sekretin tjetër, kam ja 5 parti politike që më kërkojnë me kanë kryesi. I tham falni, shkoft marr, i tham, edhe kështu politikisht, ju shkoft marr, i tham, po unë sem për atë punë, jam muzik, këngëtari, fizharmonik, dakor? E tjerë. Kështu që kaq shumë kam folë sot, sa s'ka si bëhet më mirë, pa më mirë kur flet, që ta marrin në vesh kush është Shkodra. Kaq. Keni kujdes. Me Shkodrën, nuk mundeni Shkodrën ju me barazu, ku të diun. Pse? Sepse ka traditë shumë madhe. Dhe ai që se kupton këtë, shfati ati më vjen shumë keq për atë që drejton, se fali Zot, se s'din se çka kanë bërë. 20 minuta përpara, më thanë jetë mirë, nuk do kesh sallë, nuk do kesh to, pashi s'kisha as kërkën. Nuk kisha as atë që kisha punu 3 muaj. Dojshin krejt toja, nuk bëhet, ishin gati mos përbos, ishin lemru kërken bashkisë, dhe doshin vetëm që ti thojnë s'bëhet. Unë këte që të hethësha 3 muaj punë të orkestrës, që ju pagushin për këte punë. U pagushin, ta hethësha në tokë, ishte skandaloze. Atëherë bëra këte punë që mora vetëm një pjesë. Dhe nga kjo pjesë, mora, si që keni u kamerat sot, ato që dojnë gjizorin koncertin. Më thanë do i kesh, nuk merë. Ja futën kotë. Dhe do të rove i marë personalisht. Ka përshku ka marë 2 bjem të thjesht Tiranet, të cilët i njifëshe nga festivali, kështë pas festivale disa herë, edhe sa ka marë, më thotë, jetë mirë, thotë, ka marë nga Zvicër të lutat, më thash, mos më thuj jo, po do njësesh për Shkodrën, më thuj sa bën pagesa, se aq djeshe që kishe pagesa saktuar për këto që bëjnë mikrofonat për injizur orkestrën, edhe për të dëgjuar në salë, i thash, mos më pyet një sa tek, po do ma bësh edhe do më vish në Shkodrë me ba. Mirë, thotë, në 10 sate nëse më pejtë. Qa ndodhë? U bo koncerti edhe sigurisht që pat i sukses shumë brënda dhe mos ta harroj, ishte koncert me një shumë vogël, në thënë, s'po hynë në kështu, po absolutisht fare, por ai që ishte me të borç isha unë. Kisha hynë 2 milion borç, dhe 1,5 milion ishte kjo e fonisë, dhe i 500 milion do jepi ati që bën, quhet tek ne post-produksioni. Ai që hekte e bën këto, quhet post-produksion. Dhe thash, me siguri do i rregulloj mrapa dhe më dhanë fjalën që do të japim, do të ashu, pra se ishte fjala për shtetit, dhe kur vjen puna 6 muaj, neta 4 muaj, po, e ketë sigur njëri do, ja sa të gjej momentin, jo, fund, dhe që s'mi dhanë, por njëra borç, unë pensionist, njëra borç me bë aktivitetin e kësaj orkestra, se më vite keq, jo për një asun, po t'ishe për lek këtu, as nolti që unë visha t'lusha dur, për e Tiranet, për i 200.000 lek shashesh, 200.000 lek shoshin naft, sa kjo kisha pro me shku marë. Pse përmenda? E përmenda sepse që që ndodhë mrava. Ky koncerti që u fry shumë, ky Ramlahi që u ba, ky s'ka asgjë sot, s'ka as një audio, që me dash me pas, ore kosh koncerti, kush, s'djet, ka vetëm i lemrim këtu, edhe kanë ba dhe i gjallë. Skandaloze, që në vend ti, ky që kënon, vend që me kanë orkestra jonë, që kanë vu orkestrën e Stamolc. Në ka shku mende mu feju, orkestra Stamolc.
Në vend orkestrës Samolç, dalin shqiptar, orkestra jonë lunë. Kënej mrapa, audio e Samolç. Kulmi nuk kishte nonë dhe herë, tham, a jeni këtu? Po si mundën e mi bëgë të punë, që unë të lujmë orkestrë, ju do vejnë orkestrën e Vjenës? Po që do thojnë ato për ne? Ato, shive, ju e dini filmin tuj ti, atë aparaturën të, kush i vjen të ki vjen. Ishte një idiotizëm mbrana stafit, dhe pse po përmend? Sigurisht që fitova diçka. Shihni këtë që kam këtu? Ky është kompakt disku i muzikës filmit, me muzikë shqiptare, i parë i orkestrës simfonike të Shkodrës. Këtë fitova sigurisht me këtë rast. Do thush si e të mirë, si, me dëshirën e madhe për të dhënë ato mundësi që kishim dhe për të bërë atë që i bëm. Dhe çdo koncert që kemi bërë është i reklamuar, është në çdo media, s'po them YouTube e këto, dhe s'ka nevojë t'ju them, hyni dhe shifeni se çfarë flitet për orkestrën e Shkodrës. Tani, i përmend këto raste, sepse deri në momentin e fundit ishte koncerti tjetër që ishte i radhës, s'po them, më keq. Asnjë person për luleborën, asnjë ndim e të mërshme dhe shkoshin që kemi probleme me orkestrën. I thash, po si e keni bërë këte? Po mirë, ju e dini që orkestra ishte, që me thënë, lulebora të shtunën, kishte nxjerrë shpallje, dhe 5 ditë të orkestrës kisha kohë për të bërë luleborën kur s'kisha asnjë njeri. Po mirë, ju e keni lemru njerëzit? Po janë lemru kur muzikantët më thoshin s'dim gjë fare, ma s'na ka thënë gjë kush. Po mirë, po si do e boni ju? Këto ne si kemi në punë njerëzit, që kemi ne tonët, që ti themi, hadeni tash tanë, fillojmë, dhe janë në përpunë të veta, njëri atje, tjetëri atje, tjetëri në radio, tjetëri këtu. Si do e boni? Po ja, do fillojmë që mos i marrim, në fakt, s'bën asgjë. A dini çfarë me kam bërë? Me kalamajt. E dini ato çuna, di keni patur çuna të ri që kam në orkestër? Janë ato, sepse të tjerët ishin gjithë zhënu, shoqnisht. Ti Fatmir do vish për, lutem, të hanën do vish mas ditë për hatrin tim, ta paguajnë rrugën, bërë. Nese, më në fund, arrita të dal disin. Dam, sepse sigurisht nuk duhet të jetë modest, eksperienca bën punën e vetë, unë e di si bën festivalet, sepse mund të jeti 51 festival që bëj, por duhet të thënë vërtetën. Qëllimi ishte që orkestra shpengjes, orkestra nuk. Sa herë kemi koncert me orkestra ka problemet mëdha, sikur këto kishin ardhur orkestra i qanin gjithë hallet e orkestrës dhe nuk e dinin se çdo të thote të menaxhoje vetëm kishe në pozicionin tim të menaxhoje orkestrën në kushtet që ishim ne. U zgjatha pak sa, sepse jam edhe pak të tregoj të vërtetën. Kjo histori që e treta, atëherë kuptova që këto prishin që unë t'ike, që të thoja, më falni, pa truni, më falni me shprehjen, ona. Kjo ishte sigurt, ishte vunë plan që ky s'është pjesë e jona, është t'jarguj mundësisht në këtë mënyrë, se kështu mënyrë se kishin të vështirë nga ana kështu. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi koncerti i fundit ndërmendje. Te koncerti ndërmendje, po ju them, s'kisha as udhëheqjen artistik, deri ditën e fundit ishte problemet e veta, s'kisha asnjë nga përfaqësuesit e bashkisë. Mu do të bëja dritat, ndriçimin, mu do të bëja vendosjen e orkestrës, vendosjen e podeve, nga do rri kori, nga do rrin kalamajt, nga do hyn këngëtari, nga do, m'fal, i kisha kalu këto gjëra, e disha situatën, po sinqerisht me botë përshtypje që si ka mundësi që nuk kam një ndihmë në këtë aspekt. Si përfundim, prapë zutje modest, ja dolme. E bëm, me shumë sukses. Doli, por unë kisha shumë pretendime tjera, djetë e punë. Tani që ndodhë, mas kësaj historie të suksesshme, shku mu shlodhi qikë se i që të ditë të vitit ri, kur dëgjoj konkurs, orkestra konkurs, me thënë drejtën tjesh drejtor artistik i një orkestre, dhe të marrësh vesh 2 ditë para që mas 2 ditëve ka konkurs, kjo ishte të mëshme. Kjo ishte të mëshme. Si, konkurs? Po, s'isha gjë fare. Po për çfarë? Kemi rregull që ne duhet jemi në rregull, që ne të zbatojmë t'i vëjmë gjërat në shina, që ne bëjmë kontratat e reja, tu kanë marru kontratat dhe bëjmë konkurs me të gjithë, sepse kemi ankesa, na kanë marrë ankesa, kemi kërkesa që të futen në orkestra etj dhe duhet bëjmë konkurs sipas rregullit etj. Me thënë drejtën miku Truni.
Edhe i thashë më falni, se ishim gjithë stafi, se sekret të thënë, gjithë stafi. E para, konkurs për të bërë, duhet minimumi me lejmëru njerëzit një muj para. E dyta, për të bërë një konkurs, i thash, duhen programet veçanta për atë që bëhet konkursi. E treta, nuk ka nollë një herë që të bësh konkurs me gjithë orkestrën. Bën konkurs për ato që ke nevojë. S'ka nollë, as në radio, as në opera, në as një vend botës nuk nollë kjo. Nollë vetëm për ato që dikush, den pension, dikush ikën nga vendi, dikush nuk ka qef të vijë ma, janë shumë arsye dhe atëherë drejtori artistik jep alarmin dhe thot kam nevojë për këto vende, edhe pse jo, por ti bësh konkurs Tinka Kurtit, në falni që po marr shembull këte, për me hyrë në dram, kjo ishte të mërshme. Dhe me thënë, kishe 30 vjetë ka kush është Tinka Kurti, ose po marrë Zyli Hamilotin. Ti thush Zyli, do vish të bësh konkurs që të futesh në estratë. Ta shi kush e kupton këtë punë, se ato nuk e kuptojnë. Ato janë niveli më i ullët që mund të kemë parë i stafit që ka në bashki me kulturën. Nivel 0. Këte duhet ta them, që ta marri vesh mire, që punën e parë që duhet bëj, edhe ku mos të jem unë, duhet qytu ki komplet stafin që ka. Komplet jashtë niveli. Atëherë, i thash, më falni, anullojnë. Se s'ka si të bëhet shumë. Që të marrë unë, instrumentistë janë të radio, që kanë 30 vjetë që i binë, që ti them, hajde të lutem me bëj konkurs që do futesh në orkestrën e Shkodrës, kur ato vinin dhe që ti kërkojshim faleminderit që ju në animoni, që vini prej ans, në shinj, në breshen, kështu, ishte të mërshme dhe komunikimi me orkestrën, po të kishin një gjuar, këto që i kanë bërë këte punë në këte mënyrë, ishte për të arkesh. Maestro, çka not, ç'është kjo pullallik, maestro, mos ta uni kaq poshtë, maestro. Maestro, na vim vetëm për hatin tanë, sepse kjo që bëhet është një skandal. Më fali minut. Tani ç'a ndodh. E pashi këtu ishin zero dhe do të dështohet çdo gjë. Faktikisht do të dështohet çdo gjë. Pse? Se si ditë kërkush për Zot. Ti ke po konkursin, shko ti. Që i ke dhënë urdhën, po? Bëje. Mirë po, nuk kisha hallin se do bëte konkursi. Po dështojmë, problemi ishte këtu. Që mirë po e bëjmë, po, që ti themi këtyre që do lujnë, që të lujnë. Aty pat edhe ironi, pat edhe në Itali, njajnë e erdhe i lujti për shembull, për më dhenë. Mirë po, e lujti kaq mirë, sa i thash, bravo, lumë, i gra kaq bukur, hajde këtu i thash. E dhja që i kishte me ironia të punës, kishte faj. Nese temperatura -1, atëherë kur pashi këto, duhen me vepru kështu për shumë arsye tjera, atëherë i kalova, bam, se i njifsha gjithë. I thash digjo, do marrë përsi për konkursin që ti të mrekullosh këto gjëra. Që orkestra thonë 7 mo 8 muj, si që kanë bërë, nga 10 muj t'i bin orkestrës të heqin 2 muj, dhe pjesat, një pjesë tjetë 20 veta, dhe pjesa tjetër tjetë me kontrata 8 mujorëshe, dhe pjesa tjetër t'ishte me kontrata 3 mujore, dhe t'i marim, t'i vejmë frikë aty, të ketë regullt, që të kenë frikë ato, që këto 3 mujore kush nuk vjen t'i heqim dhe t'marim, si duhem ne, s'ka rëndësia janë Shkodrës, ne duhem më të mirë tu, t'jenë prej Sarandet, t'jenë prej Firit, t'jenë, i thoj, si, orkestra në radhë parë që Shkodrës. Këtu s'jam me ju. E kanë Shkodran, të parët kanë drejtë Shkodran, masanej, kur s'kan patë Shkodran, kanë manovru me që janë tjerë. Do thush që ka një Shkodran që është anku, më falë. Mund të ketë edhe një rast, po s'dinë vërtetën. E vërteta është se më kanë edhe ato që kanë dashme marë, kanë pas probleme dhe i kam thënë që këto duhet vinë, këtë duhet vinë, kam dash vetëm kanë thënë këto jo. Së duhet dalë me emra, më kanë thënë këtë jo, këto jo, që i kanë edhe lidhje ndoshta. S'po jap emra, se s'ja vlen. Ato s'di gjë, po fakti ky është. Që unë elementi Shkodran, edhe ati që kishte drejt, sigurisht që do amroja dhe hyna në konkurs që ky kuptonte që unë do kaloj këtë budallik këtyre, por që të realizonin këtë pjesën tjetër. Plotësonin këto kushte që kishte këto gafa që kishin bërë pa lejmëru kërkën, mbledhje dikun me një tuf tjetër që janë militant që i majnë mbledhje atje, që janë ca lëpirësa që i mësojnë se çfarë duhet me bëj sepse jetë mirë e ka bërë prej vat, jetë mirë kështu e kështu, dhe e çunë këtë denexhe çfarë bëhet deri tani.